astronaut or a pilot, a farmer, fisherman, motorbike rider. He can make your engine go. A bus driver. He can make your engine go. It's all about Benji, engine man. Teamwork. Benji, Jalapedan. Engine man. Benji, Jalapedan. O, kush bën zhurme dhe kërcet aty? Aeroplan? Si është puna aeroplan? Qënë ke gjithë kollë dhe të shtima. Mos u bëj merak. Do të cjell shurupin për aeroplan. Ja te keke. Më duket se harrova lugën. Bukur, po shkoj poshtë me ashensor, nuk vonohem. Pra, eja të lutem. E po... Jo, më vjen keq gjallop, por nuk mund ta dëgjoj zërin në stomakun tënd që më thot se të hahet përsëri një mëngjes tjetër. Por hajt se po e dëgjoj edhe një herë. Këto zhurma nuk vinë nga barku i gjallopit, por këto vinë nga mali i pilotit Pit. E janë i shok, kjo është një urgjencë. Faleminderit. Pra. Faleminderit. Mos. Më duket se harrova shurupin e aeroplanit bashkë me lugën. Au! Mos u shqetëso, Pit, po vim! Wow! Që mu morën mend. Ku është piloti Pit? Nuk më zënë syt as gjikundja, a e sheti? Pit! Pit! Ku je, Pit? Ç'kemi? Pit? Ja ku qënke. Përse nuk je lart me aeroplanin? Çfarë? Unë nuk përpoqa, por ashensori nuk më lë mua. Nuk të lë ashensori? Mos u bëj budalla, Pit. Ashensorët bëjnë gjithçka që duam ne. Gjithçka që duhet bësh është të shtypësh butonin. Dhe... Ja, e shikon? Po zbret. Tani, eja të ngjitemi lart dhe të shohim se kollitet aeroplani. S'ka gjë. E provojmë përsëri. Tani do të hym dhe Ashensori nuk po sillet hiç mirë, apo jo Enxhi Benxhi? Si do t'ja bëjmë tani, Dan? Mire mendove. Libri ynë special si të ndihmojmë pilotin Pit.
Tani duhet vetëm të gjej kapitullin e ashensorëve dhe... Ja ku është? Zakonisht, ashensorët shkojnë lart e poshtë. Por ndonjëherë rrinë në vend. Nëse rrinë në vend, kjo ndodh sepse ata kanë shumë vap. Mbase ashensorët ka nevojë të freskohen pak. Por si t'ja bëjmë që t'i freskojmë pa? Të lumt, Dan, do t'ju bëjmë fresk. E janë i që të gjithë, bëju një fresk ashensorëve. Tu bëj edhe unë fresk? Sigurisht, por tipit nuk e freskuese, kështu që unë mendoj të mbushesh fort me frymë dhe të frysh. Mirë. Kontrolloj një herë, Xhollop. Janë më të freskët ashensorët tani? Po, i lumt ekipit. Funksionoi. Tani le t'i ngjitemi malit edhe të shohim se çka aeroplani. Oh, mos. E dini se çfarë ka ndodhur tani ekip, apo jo? I bëm shumë fresk ashensorëve, prandaj i zuri gjumi. Oh, mos. Si t'ja bëjmë tani, Dan? Po, libri. Libri thot, nëse ashensorët i zë gjumi kur ju u bëni fresk, bëni zhurmë. Hajde, Xhollop, jepi një të leur. Edhe ti, Dan, mos harro sirenën. Mjaft fryve, Pit. Më mirë të duar trokasash. Bën më shumë zhurmë. Në rregull. Po funksionon. Të lumt avion. Më në fund ja arritëm. Ashensorët u zgjuan përsëri. Dhe tani do të ngjitemi lart. Oh, mos. Çfarë nuk shkon tani? Libri? Po libri nuk ka mas një faqe, Dan. Kësaj here që nga ngjitur. E besoni dot? Faqe e fundit është ngjitur me lëng... me lëng frutash. Xhollop. Kjo po që shpjegon gjithçka. Të gjitha budallëqet. Çfarë? Sot është dita që ashensorët nuk punojnë. Sot e kanë pushim. Ndodh vetëm një herë në vit, por në ditën e pushimit, ashensorët duan vetëm të lozin. Me sa duket sot nuk e përthipur në ashensor, Pit. Duhet të presësh deri nesër. Po mirë, si do t'ja bëjmë për shurupin e aeroplanit? E po kjo nuk është problem, apo jo, Dan? E shikon, Pit? Thuaj faleminderit aeroplan. Ju lumë, shokët e mi. Edhe këtë herë vepruat mirë, mjaft mirë. Vum, vum!